Mendojmë sa më urgjente të dërgojmë në mosin Arben Ristani në Amerikë. Po pse, çfarë do të bëndë Arben Ristani në Amerikë? Të në nëzjeri Trumpin president. Të nëzjeri Trumpin president? Po pse, kështu? Do të kemi shumë të sigur që në nëzjerë Ristani, specialisti i numrimit votave në Shqipëri. Njëgosisht atje gjenë dhe Arvizun, ish ambasadorin. Po? Tonë që ishte kërë në Shqipëri. Të nëzjeri Trumpin dhe të nëzjeri problemet në Shqipëri, kuptonë. To? Në Shqipëri janë di, po nuk u zhduk nga Shqipëria. Trenomi, Berisha, Basha, Meta, Shqipërinë e mori djalli. Falemderit që më dëgjova, Andi.